Ama fokat janë njoftë dhe asë i qanë të ujet. Shumë dhjene. Për një me e kom! Trajnë në nësë qash! Hajtë me shme ditë se kje, no? Nuk e di, bo janë. Shumë duke. Ju rej që ato sound efekta. Ajnë shumë atë matën. A më nëshë mja qëllu qëka është? Qanë, në distres. Jo, jo. Hajt. Qanë, qanë, këta qanë. Êshtë qanë. Qa është, rej? Qanë. Fok? Ama fok atë jo njoftë dhe asë i qanë të ujet. Shumë. Dijene. Për një me e kom! Hajtë me shme ditë se kje, no? Nuk e di, bo janë. Hajtë me shme ditë se kje, ta. A ti që... Kërëto? Që që i në dzese kështo? O, zëtë! Ishtë kërëtojmë të funë që funë ka o si qenë. Bërë një gotë kërëtojmë se... Këmë qështje? Mikrofonat, gjonat, që shmenohet, e shmenu shmeni kështë. A i thejsh atë që... A bu jeni misër dhe të dhamë beli, bu. Kërë shumë bërë, a? Kërë kemë mikrofoni, ju! E, dhe është amë lidhë me honën, ja, dhëmë që më keshë se, dhe më thonë, na dulë fokë, prej qenit, na dulë foka. E, të thëtë, na... Janë i vi që e ka qenin aty, se zdi qka e përzime që... E në në që ki po. Në i se po da ti qenit ma, dhe s'tam ja bu na fokë. Edhe duhë të gja fokuet. Okej, po e paralemiroj kryetarin, ish kryetarin e Prishtinës, po bët fjallë për Shpend Ahmetin. Ju treguam qysh në fillim që do të kemi musafir, ka arë, më steloj me prit, edhe ju tregoj, për Shpendin ju tregoj kur ka lindë, se dje kemi pas Arianën, që s'mujta mi a thonë vitis, se zakonisht dhe atë i të tojmë se spikur sa në kamra të kësijonën, nejse. Shpend Ahmetin ka lindur me 18 prill 1978 në kryqëtet në Prishtinë. Qysh me milion? Po, a dybe që... A ke linë spitali, a e kohë së mund, ashtë... Jo, për të spedit dhe, qëre të ashtë qikat? Qikat? Dash. Jemi të këshin horoskop qëka i bjerë me kohën. Dash. Po dhe, që spedit dhe, që të mund për të regajë. Dash, a? Po dhe, dash. Dash, 11 në numerologi. 11 ka ka. 11... Angel numbers. Hini ma fel. Për ndryshe, ka përfundu studimet master në politika... publike në Universitetin e Harvard i Shtetit të Bashkuarat të Amerikës. Oh! E përshevi që si mësafer kemi nanë. Do më vërë që vitit 2002 e kote. Dhe zëmë në vërëshë. Edhe po përshëtojtë me juve. Wow! Wow! Okej! Duke...